بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من الله تجد بشيش من مشروسك فنندعي من تتاقن ردم الله فجدار باشا تتقني الله شوفش من تدركور نبي محمد عليه الصلاة والسلام في فاميليا التي تباستر تتندرور بشوفة تتقن بسنين دل بالتجيطة تتقن بيك الغير بسن روغن إلي نديدن يكيمن ndaluam të gjumën e kaluna tek namazi i istikharës. Namazi i istikharës, ose duaja e istikharës, është një lutje, një dua të cilën e thot besimtari, kur ai vendos të bëjë një punë, kur ai vendos të bëjë një diçka. Nga më e vogla, tek më e madhja. Nga më e vogla, tek më e madhja. Dhe sikur se transmetohet nga sahabiu i nderuar Jabir ibn Abdillah radhiyallahu ta'ala anhu thot kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuallimuna al-istikharata fil umuri kulliha kama yuallimuna as-surata min al-quran thot ky sahabiu i nderuar qe ka qen profeti sallallahu alaihi wasallam na mëson të neve lutjen, duan e istikharës për sjedhjes në çdo gjë, ashtu si kur se na mëson të neve një sure nga Kurani. Pra, kjo të rekom dhe njëherë rëndësim që ka kjo lutje dhe si mos ketë rëndësim kur robi i mbështetet Allahut fuqiplot në çdo gjë. Ne nuk e dim se ku e kemi më të mirë. Robi mendon dhe gjykon me atë çka shikon ai. Mirë po shikimi i robit është me prizëm të shkurtër. Mirë po Allahu subhanahu wa ta'ala din gjithçka. Allahu subhanahu wa ta'ala din gjithçka. E din të fshehtën, e din të ardhmen. Prandaj, u amëson dhe profetis sallallahu alaihi wasallam këtë lutje sahabeve që ata t'i mbështeten Allahum subhanahu wa ta'ala në çdo gjë dhe t'i kërkojnë Allahum fuqiplot që t'i ndihmoj ata në përzgjedhjen e duhur. Thot, Profeti sallallahu alaihi wasallam idha hamma ahadukum bil amri në qoftë se dikush vendos të bëjë diçka, çfarë do lloj pune, kemë ble makinë, kemë ble shtëpi, kemë martu, kemë fëju, do nisësh për udhëtim, do nisësh për trajnim, për çdo gjë vendosen të bëjë diçka, atëherë thot feljerka araka min gajni të feriko leti fali një dyre kapë na file leti fali një dyre kapë na file thumbe i e kul e pastaj të thot pra mësi ti fali një dyre kapë letë boj këtë dua këtë lutje Allahumma inni estakhiruke bi ilmi thu o zot unë kërkoj kjo të përzjedhësh mund këtë qeshtje nga se ti e mojnë diqmi me dijen tante që e di Allah u di gjithë shka di të ardhën pra e di se po është e njëra dhe e keqja pra ndaj me dijen që ka Allah i mështetet robit dhe i kërkon që Allah u tjetë aj që ja përzjedh në këtë qeshtje u e stakë dhe diru të e mirëmudrati robit nuk ka fuqi nuk ka asdia së fuqi me po përzjedhin e tuhur pra ndaj i kërkon Allahut që me fuqinë e tij ta ndihmojë në këtë përzgjedhje. Wa as'aluka min fa
dhe të kërkoj prej mirësive të uja të mëdha. Fa innaka taqdiru ala aqdir, sepse ti o Allah ke fuqi, ke mundësi dhe unë nuk kam. Pra ai i cili ka mundësi me të ndihmu ty të zgjedhë e duhur është Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe robi nuk e ka të mundësi. Wa ta'lamu ma la a'lam, dhe di gjithçka dhe unë nuk di, nuk e di robit fshehtë, nuk e di se ku e ka më të mirën. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Në është arobi, i nëti diçka që në vizionin e parë është e keqe, mi po është më një për te, qartësohen gjërat më mrapa. Dhe në është më ndonë për i diçka që është më mirë, mirë po që fundin e ka të keqë, dhe aji i cili e gjykon këtë gjë, është Allahu fuqiplor, aji i cili i din të fshehtën, din të ardhmen. Wa anta allamul ghuyub, dhe ti je ai që e din gajbin, të fshehtën, atë që do vijë më mbrapa. Allahumma in kunta ta'lam, o Zot, o Allah, nëse e di, anna hadha al-amr khayrun li fi dini wa amri, në qoftë se e din se në këtë punë ka khayr për mua, fejën time, wa me ashi, njetën time, në jetë, wa aqibati amri, dhe në fundin e kësaj qështje, që ti ke vendos me bot, faqdur huli, wa jesid huli, atëherë ma mundëso ta përmbush, ti arrit dhe në fund, ta qoj dhe në fund, këtë punë, wa jesid huli dhe ma lehtëso mua te, që e madhe, dua e madhe. Pra, nëse ka hajrën të, në fejnë time, se mund kërë hajrën për dy. Njetën tate, bohesh pasanit, mirë po s'ka hajrën fejnë tate. Dhe të lejmë rama shumë. Atere, faqdur huli, ma lehtëso mua te, ma bëhu që ta ke mundësi të arri, të përmbush. Wa jesid huli, ma lehtëso mu, letësoj të gjitha pëngjesat, që të arrit dhe në fund, thumë me barik një fi. Dhe treta, mjek mu në te bereqet. Lutje madhe, ma mëco, ma lehtëso mjek në te bereqet. Allahumma in kunt të ta'lam, anna hadha al-amra sharrun li, e nëse e di, se në këtë punë, ka shërë, ka keqë, fi dini, wa me ashi, wa aqibati emri, fejë time, njetën time, edhe në fundin e kësa që është, dhe më thonë dhe sa i vi fundin dhe të përbushet e gjitha, fasrifni anë, fasrifu anëmi, wasrifni anë, atëherë më largo mu prej saj dhe më largoje këtë që është e këtë punë prej meje. Jo vetëm kash, wakë dur lije në kajra, hajthu kam, thonë mardhini bi, dhe më mundëso mu të mirën ku do ku tjetë, dhe më bëtë knaqen me te, pra një lutje madhe të lezën. Në fillim të lutjes, mbështetje totale Allahut fuqiplot me dijen dhe mundësinë e tij pa kufi. Pastaj, një lutje e madhe që Allahu, në qoftë se është hajri për ty me e bo këtë qështje, në u martu, me vazhdu këtë trakti, me mbe këtë gjotë, me të ta mundësu, me të ta lehtësu dhe me të në të bereqetë. E në qoftë të se kjo punë, kjo qështje, nuk është të hajrit për robin, atëherë me e largu robin për i kësaj punë dhe me e largu këtë qështje për i ti, dhe me javon të mirën, ku do ku tje, dhe me e kënaq robin me caktimin e Allahu fuqiplor. Dikush i mendonë se mas e ta fali këtë namaz, jo do t'i vinë a jondër, jo i diqka, jo. Ajo është lehëcimi dhe kushtimi kur ti vazhdojnë këtë punë. O shikon që Allah subhanu
بعد هتصوم شاشتي أصلا شيكون شا في الله تودو مشتو هسابي نوب تو بيتشانو بونا يو بتم يهر ربي دو تفالي دي سهر نو شتا دي كوشي نيسد ما فال نمازين استخارس dhe aje e ka mush e ka venos me një top nuk duhet të ndërhyj aje vendosmëria jote ke qështja namazit se të duhet t'u në fare namazit edhe mu zjeru krahërori që me e bokët mund po ti parë se me fare namazit e kishe dal me një e kishe venosë mund pra mos ndërhyj kjo çështje edhe te. Porse ti të mbështetesh Allahut subhanahu wa taala në mënyrë totale dhe të vazhdosh dhe si ta shikosh punën. Pastaj dhe si ta shikosh punën. Nëse shikon që Allahu subhanahu wa taala ti lexon gjërat, atëherë vazhdo. Nëse shikon se po të mbyllën gjërat, atëherë largoj. Në no, 17 vjetën e jondër, në qofi robë jondër, se nga pjesët e profecisë që kanë gjenë, ashtë e jondëra e sakë. Në një mënyrë me tjetër, ndoshtë Allahu subhanahu wa ta'ala dhe t'ja bëjë qartë robë rrëtë kësaj qeshtë. Porse, e mira është që gjithmonë robë, kur dëmë me bëjë një diqka, është që falë dyre kapë, dhe të thotë këtë dua. Në është ajo që të kushi e din përmenç, s'ka përmen, është mëroja muslimanit, dzire ku është duaja, fali për rekatët, jetë se lau, grejtur ka qëtëri, edhe po e duan, lutju Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe kjo temë kishtë të bëndë të pavarësisht se e sjarum një që më gjërë, kishtë të bëndë me namazët na file, me namazët të cilët janë shtes, nuk bëjmë pjesë ke namazët farzë. Përmendëm kur fillum duke falë për namazët, ke namazët farzë janë 5. 2 rekatët e sabahut, 4 rekatët e ulës, 4 rekatët e ikindis, 3 rekatët e akshamit, dhe 4 rekatët e namazët e jacis. Pas tyre, vinë disa rekatët e shtes, ku profeti sallallahu alaihi wasallam ka pas prej dyre rekatëve të cilat nuk i lente, sikur se kanë qenë sunetet e sabahu, dyre rekatë para farzit, dhe namazi i vitrit. Ka pas gjithashtu sunetet e tjera të cilat i falte shumë, dhe ka thonë që ai i cili falë 12 rekatë përveç farzeve, Allahu subhanahu wa ta'ala i ndërton një shtëpi në xhennet. Prej këtyre namazëve përmendëm edhe përshëndetjen e xhamisë. Prej këtyre namazëve është edhe namazi i istikharës, edhe namazi i istikharës. Këto namazë që patëm folur nuk falen me xhamat. Pra, janë namazë, janë rekate të cilat robi i falë vetëm individuale. Mirë po ka disa namazë nafile të cilat falen bashkërisht. Është e mira që më falë me gjëmat. Pre tyre është namazët, janë namazët e baramit. Namazët e baramit është për syneteve të forta. Mirë po që falën bashkarisht. Sigur se është edhe namazi në Ramazan, namazi të Arabive. Është e mira që të falën bashkarisht dhe me gjëmat. Do të ndalojmë pak ke namazi i Tarawive. Do të ndalojmë pak ke namazi i Tarawive. Profeti sallallahu alaihi wasallam një ditë prej ditësh doli në xhami dhe u fal për Ramazan. Të nesërmen u shtu pak xhamati. Se u hapë haperi, fitoj haperi në kërë falë që ka dalë profetit sallallahu alaihi wasallam mas namazit jacit dhe është falë. Deri sa ditën e tretë ishte e mush gjamia plot. Dërsa të katërtën, profetit sallallahu alaihi wasallam nuk doli dhe u tha kisha frikë se mos ju obligohej këj namaz
edhe nuk do të kishit mundësi me ju përmbajt. Nuk do të kishit mundësi me ju përmbajt. Nëse ju kujtohet hadithi i Musait alayhi salam, kur ka qenë profeti sallallahu alaihi wasallam dhe u ngrit në qiell dhe ju bë obligim atij namazi, çfarë i thot Musait? Ktheu dhe kërko lehtësi, se ummeti jot nuk ka mundësi me ju përmbajt. Derisa shkon nga 50 namazet që ishin në fillim, shkon në 5 dhe mas sa i thot profeti sallallahu alaihi wasallam, mu më vjen ndroj me shku më këthy prap të këllahu subhanahu wa ta'ala dhe me kërku më lehtësim. Dhe i zbriti shpadja, ku Allahu subhanahu wa ta'ala i thonë të dërgumit të ti Muhammedit aleyhi sallam, që ato janë 5 namazën në numër, mirë po të të shpërblehen si kur janë 50. Pra, jo një namaz me 10, thonë, jo si kur janë 5 her 10, shpërblimi më i pakët, dhe pra mirë me 10. Jo si kur është 5, shumëzim për 10 me 50, përse si kur janë 50 edhe shumëzojnë me 10 më e pakëta. Dhe Allah subhanahu wa ta'ala i shpërblen besimtarët me shumë fish. Pra, 5 namaze, edhe Musaj për sëri i thot profetit, sallallahu alaihi wasallam, shko kërkoj lehtësi. Pra, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, kisha frikë që se mos ju bën të juve obligim, edhe nuk do të mundshit që ju t'ju përmbashit këtij namazi. Nuk do të mundshit që t'ju përmbashit këtij namazi. Dhe kështu vazhdo sahabët duke u falë tek e tek dikushin me shokun, derisa erdhi Umejri radhiyallahu anhu, dhe i mlodhi sahabët, i mlodhi besimtarët, në xhamin e profetit sallallahu alaihi wasallam të faqin pas një imami, pas Ubej ibn Ka'b. Dhe i dashmio sallallahu alaihi wasallam i kanë zinë besimtarët që ti përmbahen sunetit, traditës së ti dhe traditës që dhe ndjekin Ebu Bekri, Umeri, Othmani dhe Aliu. Elusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të na falë dhe të na mëshiroj. Elusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të na begatoj neve në dynja dhe në ahiret. Elusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të na bëj neve rizku halal, na japit neve bereqet në jetën ton, në rizku ton, në familje tona. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.